Në 28 faqe, Fondacioni Gjerman Friedrich Ebert Stiftung e ka përmledhur organizimin dhe punën e asociacionit të komunave ku komuniteti sërbi Kosovës është shumic. Kjo e mërtim pak sa ndryshe nga i që përdore i deri tash, u tha se është në linjë me ligjet e Kosovës. Në kësi është hartuar edhe draft statuti që në fjalin e parë thekson se asociacioni është entitet juridik në linjë me kushtetutën dhe sistemin juridik të Republikës e Kosovës. Bashkësia me 10 komuna pritet të ketë simbolin, stemën dhe flamurin e vetë, ndërsa ka kompetencë për politikat publike, ekonomike, sociale, arsimore, kulturore brenda teritorit. Asociacionit do t'i ketë 6 trupa, kuvendin, presidentin, zëvendës presidentin, këshilin, bordin dhe zyrën për ankesa. Të gjithë këta do t'i kenë rolet e veçanta të cilat specifikohen në statut. Këtu thuet se stafi administratës do tjetë multietnik dhe me standardet të barazis gjinore. Akti më i lartë ligjori bashksis para shenhe dhe bashkpunimin dhe ndarën e informatave me qeverin në Prishtin, si pas ligjeve të Republikës. Asosiacioni do të ketë bugjetin e vetë që mund të mbushet nga kontributet e komunave antare, bugjeti i shtetit apo edhe granteve e donacioneve që mund të vinë nga Serbia. Të gjitha shpenzimet do të rishikohen nga qeveria dhe auditori për gjithshëm. Kapitulli i fundit i draftit le apsir që të qeveria ta rishikoj punën e asociacionit një vit pas miratimit të statutit. Në rast se ka mos marveshje nga vlerësimet, ekzekutivi mund ta delegoj rastin në gjugatën kushtetuese. Në po këtë kapitull, theksot se asociacionin nuk do t'i cenoj apo anashkaloj e parashikuara me kushtetu dhe me ligjë. Bashkësia e komunave ku sërbet janë shumic mund të shpërbëhet vetëm me vendimin e 2 të tretave të antarve.